Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ama mu mungon Xhulejbibi. Sahabit tjerë s'e kanë pa. Sahabit tjerë s'ju ka mungu. I ka mungu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha mu mungon Xhulejbibi. E kshyrën, e gjetën Xhulejbibin, me 6-7 veta të rrethun prej jobesimtarëve përreth tij, të cilët i kish vra, dhe pastaj kish ra shehid. E mur me durt e veta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe varrosi. Sot na me vdek, a i mungojna islamit. Sot na me vdek, me shku te Allahu xhele xhelaluhu, a i mungojmë dikujna? A jemi pjesë kyçe diçkajt? A bëjmë diçka na për Allah? A ndajmë prej kohës tonë, ma s'pakti me bo dua te Allahu xhele xhelaluhu për gjendjen tonë? A i mungojmë dikujna? A i mungojmë sot hoxhës na mos me, mos me qenë prezent? Apo prezenca dhe mos prezenca jonë është e njëjtë? A i mungon xhematit sot mos me qenë prezent? Apo prezenca dhe mos prezenca është e njëjtë? A i mungon muslimanëve sot ti edhe unë mos me qenë prezent? Apo prezenca dhe mos prezenca është e njëjtë. Këto ishin burra, rixhalun, sadaku ma ahedu Allahe alej, fe minhum men kada nahbe, wa minhum men jentedhiru wa ma beddelu tebdila. Burra, që realizun premtimin që ia dhanë Allahu xhele xhelaluhu. Prej tyre ka që e kryjnë emanetin, dhe prej tyre ka që janë duke prit dhe nuk kanë ndryshu.